Një 46-vjeçar u vurë në prenga nga policia e Vlorës pasi rezultonte në kërkime dhe pse ishte i dënuar me 18 vjet burg për vrasje. Maksim Hotaj 9 vjet më parë vrau bashkëshorten e tij në sy të tre fëmijëve të mitur, por edhe pse 3 vite pas ngjarjes u vurë në pranga i kishte arritur që t'i shpëtonte drejtësisë. Ngjarja e rënd ka ndodhur në 4 qershor të 2009-s në fshatin Armen të Vlorës, ku pas një debati në çift, Hodaj ka dhunuar për vdekje bashkëshorten e tij, aso kohë 36 vjeçe. Hodaj u arrestua për herë të parë në vitin 2011, kur ishte kthyer të takonte fëmijët e mitur, por në atë kohë i kërkoi rigjykim të çështjes dhe gjykata ndryshoi masën e sigurisë ndaj tij në arrest shtëpie, të cilën ai e shfrytëzoi për t'u arratisur. Gjykata e kishte dënuar me 18 vjet burg, dënim nga i cili ai ka për të vuajtur edhe 9 vite, 2 muaj dhe 26 ditë. Ndërkohë një 48-vjeçar nga Elbasani në kërkim ndërkombëtar për disa vepra penale është vënë në pranga nga policia e Shijakut. Arben Haxhi Hyseini, banues në Elbasan në vitin 2014, është shpallur në kërkim pasi është dënuar nga gjykata e Elbasanit me një vit, 10 muaj dhe 15 ditë burg. Ai akuzohej për vrasje. Ndërkohë në vitin 2017, gjykata e apelit për krimet e rënda në Tiranë ka dënuar me 6 vite burg. Haxhi Hyseini është person me precedent penal të mëparshëm në fushën e veprave penale kundër jetës, shkruhet në njoftimin e policisë, ndërsa efektivët e policisë së Lushnjës kanë vënë në pranga një 35-vjeçar i cili tentoi të vrasë tre të rinj me thikë. Në pranga përfundoi Elion Shehu i cili sulmoi me thikë tre të rinj pas një konflikti. Ngjarja e rënd ka ndodhur në datën 15 korrik në lagjen Karbunare Madhe dhe prej atij momenti Elion Shehu ishte shpallur në kërkim, pasi gjykata kishte shpallur masën e sigurisë arrest me burg.